Do të befasoheni se sa janë rritur fëmijët e Edona Llalloshit. Këngëtarja shumë e dashur për publikun, Edona Llalloshi, ka dy fëmijë, Doa dhe Nuri. Ata janë rritur, madje, Edona shumë herë thekson se janë bërë për të si shok e shoqe. Për të përshkruar dashurin që ka për fëmijët e saj, Edona gjen fjalët më të bukura. Këngëtarja është shumë aktive në rrjetet sociale, duke ndarë momentin nga jeta e saj. Për lajmet më të reja nga vendi dhe bota, bëni subscribe kanalin tonë.